koncert madhështor organizuar nga Martin Music Club më 11 mars, ora 22:30 me gjigantët e muzikës shqiptare, Pony dhe Altin Sulku. Flokët tua ka shurela, dreda dreda me kordela, në dashnira është sa ti preka, aj, aj, sa ti preka. Flokët e mia ka shurela, dreda dreda me kordela, sa të pash më ngrihu zemra, aj, aj, më ngrihu zemra. Do të shoqërojnë këngëtari Claudio Zeiri, në organu Jacques Qelibari, si dhe balerina Kleantra. Për informacion dhe prenotime, 366-20-24-554. Adresa, Martin Music Club, Via Ugo La Malfa, numër 2, Lido San Tommaso, Fermo, Itali. Ju mirëpresim të kalojmë së bashku një mbrëmje super madhështore.